tani një grua me rrudha, ja sa ka ndryshuar aktorja e njohur. Aktorja braziliane Giovanna Antonelli u bë njohur për publikun shqiptar me serialin El Clone. Tema dhe personazhet që luajtën në këtë film më të shikuarin ndonjëherë. Zhade dhe Lukas kanë qenë personazhet kryesor të kësaj telenovele, të cilët në fund jetuan dhe dashurinë e tyre. Tani pas shumë kohësh aktorja braziliane duket se nuk mund t'i fshehë as rrudhat në fytyrë. Ja si duket ajo pas kaq shumë vitesh.